Presidenti Bielorusis Aleksandr Lukashenko ka ofruar armë bërthamore për cildon nga shtetet që do t'i bashkohet aleancës Rusi-Bielorusi. Javën që kaloi, Rusia bërë të ditur se kishte vendosur armë taktike bërthamore në Bielorusi. Kjo është vendosje e pare kokave bërthamore jashtë Rusis që nga viti 1991, kur a bashkimi sovjetik. Në një intervist aleati i ngushtë i Putinit, Lukashenko u shpre se duhet të kuptohet strategia që Minsku dhe Moska ka një rast unik për të bashkuar. Asnjë nuk del kundër marrëdhënieve të njëjta të Kazakistanit dhe vendeve të tjera që janë të ngjashme, ato që ne kemi në Federatën Ruse. Nëse ndokush mund të shqetësohet, është shumë e thjeshtë, bashkohuni me Shtetin e Bashkuar të Bielorusisë dhe Rusisë. Kjo është e gjitha dhe do të ketë armë bërthamore për të gjithë.